think I did the exact. Nis mbyllë që edhe me para katare shumë mandej shkon andej e merë mandej kur bisedojnë ti edin që avesh kur bisedojnë afro sa pa te për personit e bon? Nuk mund të afrohëm se që kuj ka është kuj një moment Këtu është fotografia e ngritjes së namurit në Vlorë. Me qëtë mes jush me vërtesh të aman lëmëturit. Shumë përkër. Më vjen njërë zakonisht mirë, që me që se kalim shumë vjetë, edhe ne këri pas vetëm biseda, dhe së kemi arritur të një vërë, ne ndihim vetëm si kur kemi zëdhën cu prindë të tonë, dhe një kohë për një sërinja. Sot u bë një takim me vërtej i këndëshëm, që vini si takimi me ju, do ishte me i gjërë dhe me i bukur, është që ne të incizojmë dhe registrojmë, mos mesin vetëm në fjallë, ato që pajmë të një leve në zëvarë të një, që të hobë në sështiti, që ta kemi kujtiv. Pau të gjatit, krejt natyrshëm, s'ka nevoj me pak fjallë të vlaja, vetëm ato që dini, unë mendoj që ta filloj me hafiz me ju, sepse hafizi është një nga nga nëzënsis e shkollës pashë në të ndërshamë në gërës, në kohën kur vërtejnë Shqipëria u lëkutë nga përgjën në shkose, po me gjitha dhe ajo që i për ju në disi e lëndun për popullin, sepse a i njofti, e njofti, si të shi shkajnë, njofti për shkollë e shqipë, dhe ne kemi fatin që në kemi investor këtu, të krisht hafis me ju të një, nga nëzënsis të kësaj shkollë, që si që deklaron dhe dhe i vetë, ka qenë dhe një kosisht, emri i shkollës, i kuj të lutër? Halim Deraus. Halim Deraus, që ne dëshira e realitës të sotë, është që ta një gjatë në një vetë e vonë, dhe emri me shkollës ta vendosi edhe një herë Halim Derala. Dhe ne kemi fatin që ta dëshmojmë këte, se kjo emrën ka qenë një herë mes gradeci, dhe duke ta përsërisim mas për vërë. Atjede ta fillojmë bisedën me Zotëmi, të duke. A keni fotografi në shkollës për pa? Në zëndzve të shkollës, keni patëm që keni një fotografi që të shmonë se kjo shkollë ka qenë një një mësus në Shqipëria. Kësi, sa mora vështu, he? Prej Dursi. Prej Dursi? Zotëmi Zepi. Prej Kuksit, fati. Ra jeshtë qujtë Zep? Zep.
Ai mes në zëndzëve të shkollës, aty nuk janë të gjithë në zëndzit, por një pjesë e tyre që në sot të zëmë pak të tyre. Kua të gjithë? Ko më të zimë pak të afroni? To, ma afroni. Shumë në zëndë e dërës, nuk në mërinë ajo kamë. Vetë, ha që vahiti, ha që shakui, jo, në në, vishim të katër vetë me kuaj. Me kuaj? Me kuaj. Mos e ngatron vitin, sepse mbreti është largu në 36-ën nga Shqipëria. Mos e ngatron vitin. Atëherë në periudhën që duhet të ketë qenë përpara. Përpara. Duhet të ketë qenë pak vjet mës 36-ës. Shumë e bukur kjo. Çfarë dini ju për këtë moment? Organizoi Hysen? Ishte në Begu e organizoi këtë fshatit Gradec. Asa bukur. Katër vetë shku me kuaj në këtë të ndërru. Ishim që djemë të ri. Në që t'i mbathën kërë kitë me patkuj të ri, e për para nuk ishte asë më të dhe ishte me kaldër e të tova. E kërë hindëm të tova, ato ishte aqë vahiti, aqë shëfuja, aqë fëkrija, i vdikë më është. Shumë vetë ishim në... E kryu t'i si parat me kuajë? Si parat. Si parat, me prej që mretë në shëllinjës. Edhe diri ku shkut me këtë të dojnë? Ishtë Italia këtu. Ndoshta kanë pritur në një personalitet, ndoshta kanë prit jo Duqen. Ato sështë e mujton. Duhet kënë prit në kryeministri në Shqipëris, ndoshta. Dicën të ditin ishte. Kryeministri. Me sa ma i menun ka qenë Mustafa Kruja, kryeministri. Dicën, ka të të dishtë? Pa. Kur zonë në marë halalëk, dalën a gjithë në thekrit. Për këtë i duke fornë? Për Halimbeku. Halimbeku. E, që atëherë unë isha si fëmi majë masë që të cao. Mërë për e kanë zonë dëkuj, ajë dëkuj i ka thonë mëse jepë, në ka thonë se dhe dalën a gjithë dëmire në veshën, të këtë? Ka që një letër me lejnë? Ka që një letër me lejnë? A letërën e mëshihën. Basë i kaluj, Begu thërmo për Shqipni. Atëherë ka zanë, atëherë më mbaronë punë. Pikrisht, ato që kanë organizu kupjen e votave të Halimbekut në Tetov, ato kanë organizu edhe njëkosisht mos dhënjën e letrës. Për shkallë. Në Gradec që ai të hikë të samë i dëshpru nga dështimi. Që ështëtau ka konë, ështëtau ka konë, ështëtau. Që atë e edhe në Markut, edhe në Markut për dhëramë i votën. Ju e jeni ndije shumë keqë që nuk e përcovët, e? Për në vinë keqë se ka të ndarë. Sador, nuk në gjojnë. E, ka të ndarë në ishte u hegjës. Ishte u hegjës. Për shtë i ka të ndarë. A qarë më thoni ju diska të ndarë? Po që mani me mjë të fillojmë qenë që në disa vite në thejmë, për kur dhe rallën, për halë... A të si dinë, a i më në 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 Po për këto më të bonë shmit për Gajrur Derane? Gajrur Derane e bërë e këmë bërë shkupë. Një moment. Shpani, kur me në qizu pasër, përgohet më aveti... Duhet më sëfërë. Po, trafa. Këtë plet njëri, që se ka mundësi me ndihë. Gajrur Derane e këmë bërë shkupë, më si du një burgi. Ishim pjeqës të shetë grotë për Berika, ishte nga Pëzëngjadija. E na ju avra A më tha mund të aki i tha o ata ka jenë Beg Derava. E në u prashtesha, u më abetë ataj, e në ne i dhamë grosh, i dhamë për Berika. A të u njëm të miltjash të për Nikore Bukë, atë e në kështë e. Në kështë e. E që në mosë këmë bëhë. E i mosë në kur kam dhekë që di. Së këmë këmë. A të tjerë këmë bëhë njëra. A fërë pak të? Kjo gjalli. Gjalli ka jurë. Dhe nga të afrua të dikur? Ma si ka darë për lasë. Ushtari ga ju e dëravës, ku shku në njëni për ju shko qenë? Unë kam të kejë në shokë. A gja shokë kejë? A gja shokë kejë? A keni për të thëmë diqka? Keni për të thëmë diqka?
Çamani më? Nga frëmbak. Nga këti të regu një natë, filloje, se do të kujtohë. Hinë më fejlë të këmë, më të këmë. Afrome. U të to, kështë kërë organizuji që në bëgu, atërë e pritë mretë në Shqipënin se pritë Shqipënin. Dizet e dishë. Ska mundësi, nesës. Amen. Atërë të vazhdojmë me shkollën njëherë, pas taj kujtohën këto për në një problem tjetër. Ne rastësisht u takum në kafe bashkë. Ashtë. Po, edhe ju më tregut që keni qenë një nga nxënësit e shkollës në periudhën që mësohesh shqip në shkollën e Gradecit. Tregoni diçka, ju lutem. E shtash tregoj, kështu që si shtash atit. Në vitin, në fundin e vitit, në vini e nëqin e tizetit, në fundin e vitit. Besoj në 39. 39. 40. Masi hyri Italia fashiste në Shqipëri. 40. 40. 40. Fundin e 40. Unë fillove me mësu mësim shkollë. Dhe mësim feje të arë. Ama në ishte pak atër si të them në të kohë. Pjesërisht. Edhe fetar, edhe... Ashtu. 41, 42, 43. Unë tërpre shkolla e Halim Dhalla që i këndëshë. Mas 43-shit? 43-shit unë tërpre. 44 nuk ishim shkolla, se ashtë atërri të luftën përdojnë. Që i këndë që i këndë gjuhë. Luftëra dytë përdojnë. Luftëra përdojnë është liru 1945. është liru i Jugoslavije, që të të tërë. Pushtu. Dhe pas taj... Nuk u qëtiru, po u pushtu nga komunistët. Nga komunistët. Komunistët. Nga komunistët, i dhe komunistët. Dhe pas taj e vazhduëm shkollën 1946. I fillove e një klasë, e tre klasë, i bënë në kohën e Shqipërisë. Ma. Dhe një klasë e bënë në basë shlirimit. Dhe kjo shkollë, si quhesh? Në emni qëj shkolla Halim Dhalla. Shumë bukur. Po mirë, a kishin pytë në njëherë pse ishte vu emni Halim Dhalla kësa ishte? Atëherë une nuk e kishtë në dërmend, hiqë masën dhe i prej babës të në këmë të gjuzi, Halim Dhalla, Hisen Dhalla. Dhe Gajur Dhalla? Gajur Dhalla kanë qënë gjemë të Lemet Pashës. Ashtu këtë? Pi digra, ashtu? A masë mi vonë e këndë gjionë, unë ndeshe Halim Dhalla më në këndë gjionë. A të ngjalli interese kush ka qenë Mehmet Pasha? A e pyte babën? Mehmet Pasha ka qenë një, si të tëmë, si një pasionit, si në fshatë në Gradecë. Ka qenë me emën ka qenë. Si Pasha? Si Pasha qenë, më në pëse. Si shtasë që janë si ministë, si të tëmë. Se mune që nuk imba metrë në Halim Dhalla nuk imba metrë, se kur ka bërë, se kur nuk imba metrë. So që imba metrë që këmë bidhju, bëjbavë që i... Emnë. Emnët. Në shkollë, ke kishit mësus të shkollës? E, mësusin e shkollës e kishin zër prej dursi. Prej kuksit apo prej dursi? Prej kuksit, prej kuksit. Edhe... A ishte një djetar i fort. A, so po. So dhe që i natë kohë, ishte... Si të thëmë, nuk kishte pasuri i fortë. Në mërë edhe nej pak, në? Ko luftë? Shumë përgjësi, gjithë grupit. Ko luftë, nuk kishte pasuri dhe nuk kishim dhe për liber me vlejtë. Ishte krize ekonomike, si të thëmë. Si për vate, si për mëran, si për pri, si për veshën vate, ishte dopsi e madhe me. Krije. Po me gjitha të mësusi ishte a që i pregatitur nësa ju? A mësusi ishte i pregatitur, ishte pata në përëmësim, vetëm që ishte me librat, ishte në krize madhe. Në krize madhe. Ju më tregut edhe diçka tjetër që në klasën të uj, qëpa fotografie mashit, se edhe ajo ishte shumë të resim. Ishte fotografie e Ndërhoxës. Jo, para Ndërhoxës, në periudhën e mësusit shqiptar. Kjo ishte... Klasa, e? Po, kjo klasa, jo, që e kjo shopi e mashtë. Kush fotografi ishte vendosur në klasë, më parë të qka? Treni. Ishte fotografi e Skënderbeu. A, ashtë.
Jo, ju më thatë kështu që deri në 44-ën ishte vetëm fotografia e Skënderbeut. Ashtu. Masi hyri komunizmi në... Masi hyri komunizmi... Komunizmi u vendos edhe fotografia e Skënderbeut. E Skënderbeut. Dhe pastaj, në çfarë gjuhë vazhdoi kjo shkollë? Mas 45-ës. Mësuesi vazhdoi të ishte shqiptar? Gjuhë shqiptar. Gjithmonë, ha? Gjuhë shqiptar. Vazhdoi të ishte shqiptar. Gjuhë shqiptar. Kush e zëvendësoi zefin? Qepi, pësuës ishë prej fshatit periok, refet të mërtizani i gjushë. A, ma vonë? Ma vonë. 46-ën, unë e mbarova vitin e 4. Shumë bukur, sa në zëndës të kësaj klasën jetojnë në koma? A i nëmëru ma fërsisht? Që këto në zëndës që janë, vetëm ka një ditë, pashim një shtik dikur, e për shukërije, edhe këtër gushur. Ja, e malë të besimurin. Idrizi. Idrizi nuk është me në përra. Sa veta jeni sot për gjallë, konkretisht në këtë zemi të shrejtë nga nga jetë? Këta jemi tre. Tre, jemi jo. Tre. Dhe dhe ne ju kemi bëdhe një mirësit madhe, sepse ju kemi një dhe shoshkate këtu, e? Kemi edhe ma shokë gjithë, sot që ata në vjenë. Në gjallë dhe gjallë, është këmë dhe. Po, në që t E, që këto që di, që këto që të ne, ne na vjen shumë mirë që njëra shkolla e parë Shqipe në Gradecë ka pas pikrisht emrin e djalit të parë të Mehmet Pashës, Halimbej Derandës, me që shkolla sot, drejtori shkollës, me gjithë kolektivin, po përpiqen që ta zëvendësojnë këtë emën, jo me Halimbegun, me që kemi një figurë akoma më të ndritur nëse se djali Mehmet Pashës, ta vejnë emrin e Mehmet Pashë Derandës. Dhe kjo do jetë në ndërë të gradit. Duhet, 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 shumë bukur. Ma e ndjeshme që e... Po, edhe ne do t'i bëjmë një dhurat shkollës me këtë rast, një fotografit madhe, sa tjetë e mujtur në smalohet, pikrish me këto nëzënësit e shkollave, dhe se cilit nga ju do t'ju javim gjeni vetë vetën aty nga një fotografi në dorë. Jo, mund dhe ta, dhe ta, vetë dhe ta pojnë, kësho, fotografit madhe, me... Me të vëllë të minjetë. Këto me bërë? A? Këtë të cilin, fotografin e shkollës? Apo jo, me fanë dhe këtu, këtu, të lutet. Se më bashkë të rinjit edhe këtë e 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 këtë Qatë një përqishtë në jepër. Shiko, unë ju pyta ju që unë do t'ju japë një fotografi, ju më thatë do t'a bëj vetë. Për cilin fotografi ishte fjalla? Cilin fotografi do bëj vetë? Do t'a bëj të madhe. Kush është ajo fotografi? Fotografia e kur? E me Mehmet Pashës. Pse e do në atë fotografi t'a kesh? Po të e duhe se... E duhe si katundare, e duhe dhe si... I joni kakone. Ka qenë në tonë. Ai edhe pse ishte pash, si që thanë këto dhe i pasot... Si, qëfar mardhënje është kishit gradeci me Mehmet Pashën? Cilat ishin mardhënje? Po ne që jemi pak matë vjetërëm, e kemi ndaj me Mehmet Pashën që jonë shte kakone, i ka thonë heroj. Heroj Gradecës, edhe njëkosisht ishte prej Gradecës, po. A më nëmen, keni një gjithë ku ka lejë Mehmet Pasha? Ku ka lejët? Ku ka lejë? Që këtë në vodej. Nuk e dinë, kush e dinë për jush, se po bëjmë të amërës me qenë dhe shkojë? Nuk e dinë, nuk e dinë, ha? Asë nuk e dinë nga jush se ku ka lejë, a gjë shëpë këtë ku ka lejë. Mos ka lejë në Gradecës. Pashe ka lejnë gradjes më një? E, pra, gradjes ka lejnë. Të cila shpinë është ku me pamë shpinë që ka lejnë me Mehmet Pashë? A gjë në qoshë është. Ashtë në qoshë. Aty të shpia e që sot ma në emni shpia Osman Barutit në thamë. Osman Barutit. Osman Barutit. Osman Barutit të bitë Osman. Të bitë Osman. Selimi. Ate ka lejnë. E që baba kalzon të kura martau e sa pashe baba e Mehmet Pashë. Baba i Mehmet Pashës, Hasan Pasha. Hasan Pasha, e? Kura martau e ka marrë gruën për tërveni. Me erë po, kur ka hejnë për shile dhe të natër, disi më shile, e sërte, e ka pa gruën, nuk e ka beginisë, e ka në dhe dhe pra. A jo i ka thonë, mos pashë, mos dikë prapë, se të të bëjnë i gjarë që këtë botën të avullojë.
O, asta e interesant kjo, a? Po, mirë. Ene ka hi, ene ka fletat nat, ene zoti me të madhë në vetë e ka farë këtë gjallin me Mehmet Pasha. Mehmet Pasha. Dhe shumë interesant. Me gjithë se Hasan Pasha ka jetu në Tetov, lindjen e djalit e ka bërë nga Dec. E, lindjen e gjallit nga Dec, se e ka zonë të pjaku. Që kur ka hejnë, kur ka pekinisht nusë, nuk ka ka në hejnë. E në kur ka hejnë, mrenda ka bo prapë dale, op. Ajo i ka thënë, mos pash, mos dhe prapë. Se dhe të bojnë një gjarë që i kitë botën të urdojnë. E ne, akër i këmë i ka lejnë, i ka lejnë ki... Tregoj. I ka lejnë me Mehmet Pasha, së të ratë. I ka lejnë me Mehmet Pasha edhe si me Mehmet Pasha. U dhe kësi ushtrejsh qiptare, për krejtë. Merëndurë. U dhe kësi, prvi ministeri i u dhe kësi qiptare. Mehmet Pasha. E, e ka godit nën e këti që e ka bo. Mehmet Pasha. A mani me një si e ka pas emni nëna e Mehmet Pasha? Jo, nuk e di. Ndoshta nuk gaboj, pa e ka pas Esma e bëllu. Si? Esma. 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 Boho që e ka godit Esma. Esma. Ama gjallin e ka bo, si ka thonë vetë. E ka bo, Mehmet Pasha dheralën, e ka lënur me godit. Në qashtu e ka godit, edhe gjallin. E me gjithë i përdojnë. Ma që të sejtë? Se një vejhë në ishën dhe. Një moment. Perat. Kër kanal në di kënë pa, ishën dhe kënë bandë një qenë dhe i përdore. Po, hajë së vërtejtë, ka dashë një qenë. Me qizë me dhe dhe gjata, tata i kënë pa të dhe, ka i vejhë në ishën dhe, nështë për para si kënë pa. Ata i kompa këtu. Këtu në gradecë? Gradecë, këtë shpej Aljvejt, a jek shpej qëtër, shpej borë qëtër. A jek e nazim kashme. Dhe të këtër, këtëm se këshin arë në gradecë? Po të këshin arë se i kanë kabile, zërë, velë këshin. Pa për kabile. Që të tëri kompa? Dojna që gjërë pjesë. Arat, këmi ka tre jetë. Që këshin, që mi gjutë më vojnë, kush janë të persona? Ishim dhe se kushe, fa nuk ishim pa, se ishim lezi e ndjem dhe alimbeu, fa nuk ishim, ose ndjem dhe esë, me me të farë. Ose të ishim për dinarët, se ndjem dhe për njërës, sa në ndjem dhe për njërës. Shmi pratë shumë historietë. Ne, me sa ajë sa dhe, mire dhe kajqë. Baba im kalzon të shumë, për nuk i babë. E di unë, jam taku me babë. Jam taku me babën tuj. Baba ju i ka qenë ushtari nga ju dhe rrëzë. Jo, ushtari. Të jërë dhe morë është për ditë rëherë. Po e ditë? Në ti që shumë, ti shkohet. Ta më digjojmë me gjithë se... Hoxha Musa është i ri. Me gjithat e i është një pasarë si familjes dhe Rama, dhe saj që ju quni kabile, të djali, ose njipi më mirë më fanë, i agjeni kështë bajitit. Edhe të ndjejmë të është që fatë të në kodë diqka. Në urdojë, vëgjën ditë më shamë. Duhet të thema të se... Fatkesia më e madhe është se gjithë këto figura të famshme të historisë tonë kombëtare. Edhe fati më i madh është ajo se po këta njerëz më eminent të këtyre trojeve janë të lindur apo më përjarë janë nga fshati Gradec. Edhe unë si një pasarë dhe si fisin të rala, me të vërdet kam ndere që në emën të familjes tonë të shprehi ndjenjet dhe emocionalisht të mburëm me këta figura. Mirë po, si thashe dhe në fillim, fatkeqësia më e madhe është ajo se neve nga rrëfimet të cilat në janë të regu, shumë pak ka ngjerë nga jo pasuri e historisë të tyre, cilën e luftës të tyre të cilën e kam bërë për këta njerës, për këtë popullë dhe për këtë troje. Duke ditë si qëllimi i tyre i vetëm ka qenë duke fillu për Mehmet Pashës e deri të Hisen Derala ose Gajur Derala, qëllimi i tyre final ka qenë që të mbrojnë troje të etnike të popullë qytarë.
që mos lejon që armiqët, qoftë të sërbëmëj apo të dikush tjetër nga jashtë, të ndikojnë të ata dhe të shkrinë historinë apo të shkrinë kufit në të cilët kanë vënë dhe të thotë matë kufi kanë detiru që një pjesë e popullët shqiptarë të ngjeli jashtë rojeve shqiptarë etnike. Unë si një pasardhës, vetëm atë që ka kemi ndëgju nga pleqët tonë, nga paraardhës tonë, e cekin pikspari duke fillu prim me metë fash dhe rrës, e cekin të rimërin e ti, mirë po, krahas krit këti regjarëve, edhe pse a ishtë njëri i famshëm, edhe në pushtetin Osmanli, njëri i cili vizitoj Bagdadin, vizitoj gjitha shtetet, anë e kanë botës i ra, mirë po përsëri, lidhjen e ti farafisnore kur nuk e kishë haru. Gjithmonë kur kthehej në trojet e tij, e tija etnike, vizitonte vendin, vizitonte vendlinjen e tij, vizitonte familjen e tij, domethënë aty ku i dhëmte ajo, aty ku e lihte atë diçka me këtë fshat, me këta njerëz, me këtë popull. Do të thënë se këtu tregohet edhe fisnikëria e tij e pastër, e cila më të vërtet me urtësinë e tij të lartë ka arritur që këtë popullat, këta njerëz ti bashkoj ti mledh me një flamur. Edhe ato që mund të bëj sot gradeci, është vetëm ajo që këto rëfime, këto ngjarje të cilat neve në tregon historia, ti mbajmë të gjalla në zemra tona, po ashtu edhe pasardhësve tonë të amësojmë, të arrofejmë atyre se me të vërtet gradeci ti takon një histori e lasht e famshme, pse se ka pas në derin që në këtë vend të linjë të rimi si kur që është me të bashkë dhe rama. Apo për këtire trojeve, për këtire vendeve të dalën prisit shqiptarë, si kur që janë Halimbeu, Kajurbeu edhe Isembeu. Do të thotë udhëheqësit e popullit tonë të cilët fatmirësisht mbronin gjuhën e tyre antare, mbronin të drejtat kulturën dhe civilizimin e shqiptarëve, do të thotë muslimanëve, në përditësi. Nga rëfimet që në janë rëfirë neve, flitet edhe për vendosëshmërin e bive të Mehmet Pasha dhe Rallës. Duhet them se edhe ato kanë pas fatin, ndoshta që kanë qenë familjë të një prisi shqiptari, cili ka qenë ministri i pari i ushtërisë shqiptare. Dhe si të atë ilë, kanë pas edhe në ato, të ato kanë ngell ideja të prindrit, ideja të babës të cilët i kanë tërshëgu ato. Dhe me ato ideja janë mundu që idealin e ti të pastër edhe idealin e krit këtire trojave të njallin edhe të mbajnë gjallë në këto vende. Do të thonë që kanë luftu që asesi ki vend mos shkëputët për Shqipërisë marë. Do të thonë që krit këto vepra, këto punë të cilat ato i kanë bërë në atë kohë, kanë dhënë një kontribut të spako, ndoshta ne kemi ngjel jashtë kufive të Shqipërisë. Mirë po, ndjenja tonë, jeta jonë, emocionalisht ne jemi të lidhur me kulturën tonë të pastër. Edhe falenderojmë Zotin që nuk Islami ka qenë një ndër ato faktorët të cili i ka dhëruar traditën tonë, çka e kemi, kulturën tonë, edhe ndjenja tonë kombëtare. Kretë kjo është, të them, vetëm si një shikimi im, një aspekt e shikimi tim se si i shohë gjërë në përgjësi. Në të ndërhyjë, sepse vetit dhe Mehmet Pashës, vetit ushtarake, nuk e pengonin për t'ju kushtu edhe problemeve të ndjenjave të ti fetare. Unë kam marrë në intervjist dje një shatar të gradecit, 100 vjeçar, të cilin e kemi edhe të dokumentume, që në vërtetoj që edhe pikrisht gjamin në Gradisht është ndërtu nga Mehmet Pasha dhe Ralla, ty gjithë edhe nënin se si kshatarët të jenë sa më të knaqur në pozicionin që e do të vendoset, në ndërtimin e saj, dhe njëkosisht se si ai për, edhe pse kishte probleme është mlaja lufte, viziton të regullisht të gjamin e Gradecit, ai dhe të bitet i. Kretë këto fakte në japin edhe një mundësi tjetër, të them edhe atë se ka qenë si një
pi një familje shqiptare muslimane dhe me siguri që është eduku edhe në atë frejnë islamet të pasta. Dhe krejt këshillat e ti, apo vendimet të cilat i kanë marë, kanë qenë aq të pranueshme edhe aq të logjikshme në popullatën sa që popullat i ka pranuar si kur ilaqin, si e pranuar e i sëmuri, edhe këto ideja, këto vendimet ati kanë qenë ilaq për këto vende dhe për këto troje. Mirë po, kure kemi edhe faktin se ka qenë njëri i cili ka vizituar dhe, dhe thëmë, ka shku në gjami, ka bo i badetin ndaj Allah Gjeneshanu, këtu me jetë edhe fakt tjetër se nuk ka qenë, të them, pjestari bektashizmi. Atë duhet të them, se kritë këto sekte hi nën ambrellën e cila është universale, ajo është islami, më thëmë, feja islame. Këto janë sekte të fejes, do të them atë. Mirë po, me qenë se ka qenë njëri cili ka shku në gjamin, ka vizitu gjamin, ka bo i badjet, ka falë në mas, mund të them njërish se nuk ka qenë do shta pjestari i bektashizmin. Mirë po, është mundu që krejt ato sekte, krejt ato ndamje të voglet të cilat kanë hasë në të troje, të izgjithë edhe ti afroj në nëmrelan islamë. Do të thotë, punët e ti kanë qenë mërë vërtet, veprat e ti kanë qenë naqë madhështore, sa që asë një palë e këtire troje, qoftë bektashia, po qoftë i ehle sunetin, nuk jonë njerës të cilat bile edhe për një zero nuk e akuzojnë për asë gjamë, po të gjithë folën me flasin me mburje edhe me knashësi për figurën e famshme si që është me Bashdarat. Këto ishin fjalet e minja, inshallah, Zoti ato, lusëm Allahun Gjeleshanu që Zoti ato të ishë përblej me gradet më të larta në botën tjetër. Edhe inshallah, Zoti edhe neve në mundëson duke shpresu që në ditën e kiametit t'jemi bashkë me atë njerëz edhe të jemi në flamurin e pejgamberit alayhis salam dhe me iznin e Zotit lutem Zotin Gjeleshanu që të gjithë neve të na falë xhenet. Amin. Amin. Në greh ju halimbeku. Kur kalon. Në ngrihen se është i jone ka nderin për të gjumrin. Ai ka thonë në kursin. Merëm kërë të halau, ato jenë ngrajt e nej së në kandet ullet e nej angri. Këtë thamë pësë ngrajt e se di, ashtu si mërë një gjonë që së në deta ullet kërë ka përësia. Kërë kaluja e të që së në deta ullet, kërë u qovën ullet, pra një ndjerë. Pa, a i ka pas ato... Ka pas autoritetet. Autoritetet një vete ka pas. Merëm ato kush kanë konë... Dola pikrisht këtu në vatë të parë për t'ju falënderu ju të gjithëve dhe t'jemi ka shikarës që dolemi këtu në mes jush dhe na jepni këtë knajtësi shpirtërore dhe dyta do t'i bëj në këtë rast do t'i bëj një thirje të gjithë njerëzve që do të shohin këtë program kaq të këndshëm televiziv që cili do që ka dëshirë nga të gjithë trevat e pologut të kontaktoj me neve që kanë që mund të i pasurojmë këtë histori të vogël që është rujtë me elbe për zemrat tuja. Ju faleminderit shumë të gjithëve. Faleminderit. Për këtë ushtrim të jurtimit, kanë ka në tërë mundën vetëm të hidhni pak ma asë në Sabri. Sabri e lorë. Ne do kejtë një rast. Vazhdo ti bërdet e qëtë bisjetën si ndëshë të apit, ma një atë piqën të anë një. Pa. Pasën e do të vazhdojmë, pa. Ne? Pa, ja, do fillojmë kështu. Ne jemi sonte për një vizit për herë të parë në një familje me mjemnin Kuqi. Nga... Nga fshati Kotli. Fati në asodhin e këtë familje krejt rastësisht, nga dëshira e madhe për të takuar një person i cili i përket Kotlinës. Prandaj, ty pasë bisedat janë tepër interesante, vendosëm që të bëjmë një emision televiziv kushtu pikrisht lidhjeve familjare tona
me familjen kuqe. Dëgjues të nderuar, këtë emision me dëshirën tonë do mundohemi ta japim për publikun, për tetovën dhe për të gjithë pologun, për të mësu historikun e pologut, historikun e 100 vjetëve për para, që fillon me shumë patriot shqiptar, por ne do përqendrohemi pikrisht dhe Hasan Pasha dhe Rada. Arsyt për të cilën unë erdha me këtë familje, ishin për të mësu një ngjarje të cilën ma kishte tregu baba vazhdimisht, një ngjarje që e lidhte me Kotlinën, e lidhte me patriotizmin e fshatarëve të Kotlinës. Mirë po, biseda na qoj shumë më thellë në historinë e Kotlinës. Na qoj 100 vjetë për para, me që fati jon është sepse Selimi, që një liju, Selim Kuqi, nga fshati Kotlin, ka pas bab, pikrisht një nga patriotët e mëj, bashkëluftar të Gjushitin, të Mehmet Pasha dhe Rallës, i cili zoti i dha jetë dër 101 vjeç, kur akoma ju ishi 35 vjeç dhe dini shumë gjëra për të na thënë. Atëhere, me që keni mundësi me na thënë diçka edhe për babën e Mehmet Pasha dhe Rallës, unë kishe me pas dëshirë të thoni një herë atë çfarë manimin ju për Hasan Pasha dhe Rallës. E për Hasan Pasha dhe Rallën, që kam ka thonë baba im, për ju të regoj, se fshatin Kotlin e ka pas qiplikin e vetë për bati, fshatin Vurcë, e ka pas Ratajën, Vodbregën, Janëcishtën, Eginovcën, edhe në fshatin Kotlin, kanë ndërtu një gjami para 120 vjetë me munin e vetë që ja u kalon fshatarve edhe fshatin, ja u ka falën, që plikin e vetë që i ka pas fshatin, ja u ka falë fshatarve Kotlinës, edhe ju ka dhonën disa dhima me ndërtu gjami. Edhe kalonën një zabel të madhë për gjamiën, që ju ka thonë fshatarve sa herë që duhen, diqka, për me ndërtu gjamin, ose për me furnizu gjamin, mundit prit një atje, qëfar do gjonë, ose drum, ose direk, ose drum për qit, ose për gjamin, për me dresën e gjamiës. E, tash, ka që dinit për Hasan Pasha dhe Rallën? Ka që di për Mehmet Pasha dhe Rallën? Për Hasan Pasha dhe Rallën? Për Hasan Pasha dhe Rallën, e që është do të bim të gjalli Hasan Pasha dhe Rallës të Mehmet Pasha dhe Rallën. Mehmet Pasha ka qenë të to një pasha ma i madhë i gjithë pasha larve dë vilajetit. Ka qenë general me gradë. Edhe aj ka pasën mbrojtësit e vetë, ma shumë i ka pasën nga fshati Kotlin. Ka pasë babin tim, me gjithë vlajnë e vetë mërgjonin. Që ne prapë rastësish e gjetëm para disa minutash në fotografin. Po, para disa kohë që me tregove fotografit, i pash fotografit ati, edhe po më teket të tregoj, se që ishka qena nga të kohë puna. Ka qenë baba im, Homs Kuqi, Mërgjon Kuqi, të dy vlaznit, edhe ka qenë Zidbehar Kuqi, nga fshati nalt, i mahalës tjetër, ka qenë Salahi, Mehmetit, ene Alijaj Mehmetit, të dy vlaznit. Edhe ka qenë i familjes kushërini i babës, Mënë Kotlina. E të përseri t'i kojnë kënë bënë. E kur janë të buve të njëherë, në Rabat i Babateqër, me pi kafe, ose kur kanë pasën konsultime në Rabat i Babateqër, Moni ka arë gjithë një më vonë. Edhe kur ka arë Moni,
ato i kanë bikat, hajde, hajde mon Gotlina, se sa she sini e kap Martina. E... Me që jemi pikrisht tek Harabati i Babateqes, sepse paras disa diç besoj që e kemi pa, krejtë si rasti ju ne kemi bën një emision në Teqe. Po, të cilën në televizion. E patiu. Dhe krejtë rastisht, si që tham në emision, pikrisht gjyshi i Baba Tahirit ishte njeni nga luftarët e Mehmet Pashës, njeni nga besnikët e ti, që e pam në fotografi, që ishte një njoka. Po, e një njoka? Bukur. Edhe mu më përqen që bëhet këtë diskutim që e të gjithë to luftëtarë të kësaj kohë, nuk e kanë nda Teqen, me gjithë se kanë qenë musliman, nuk e kanë nda Teqen, nuk e kanë nda diçka nga Teqja e të Bektashive. Sepse i kanë lidhë gjërat përbashkëta njëri me tjetrin. Teqen e kanë pasën, si të thomë, si një shtëpi, mbrojtje. Tubimi, mbrojtje, ku janë mbledhë ati, kanë bërë diskutime, edhe kanë pasën, si të thomë, do njëherë kur janë të buër për qef me pikafe ati, i kanë mbledhë shëqninë, kur janë ardhën pashallar qërë, pi Ori, pi Struge, pi Përzereni, pi Giloni, pi Prishtine, gjithë pashallar kur janë ardhë, me me të pashderolla, ati i ka pritën. Se e ka pasën si sobe burrave, si sobe mikpritësi ati. Me thënë, nuk është rastësi që edhe a i pushon pikrisht në teritorin e Teqes, që i bollet varri. Edhe borin e ka aty, se ka qenë në veni vetë. Veni, ku jenë mlelë. Ku jenë mlelën, edhe e kalon sigurisht me gjojë se aty të më vërasni. Ta shi kalon të baba ju. Ne me gjithë të fotografi babën edhe me shumë sigur që njërë njërë. E, për fotografi, ta që do të avit në magatë këtune, edhe e këthej bile ka kamera, pak këtune, babajin. Ja, e këthej një të nga kamera. Që këtune është babajin, si i vjen këtune i katëri, në bi kokën e min gjokës. E min gjokës, është babajin. Këtu vjen Zilvehar Kuqi, për fshatit Gotlin, për këtë tjetër së fashtë për mjadimi, Salahi, edhe këtu është Salahi, Salaloki, këtu është vlej Salahit, Ali Loki, e këtu është babajim, e për manë Gotlinën, sënë për jashomi, kush është, nuk e këmë pani, ka vdikë ma herëta, nuk e këmë mëri, e di se ka qenë, bashkë mbrojtësi me Mehmet Pashës, që kanë luftuve kundra terrorizmit Maqedan, në Slav, e ja ku janë komitat këtune, që i kanë arrestu komitat, vjela ca, për të mbrojt, se me Mehmet Pashë derala... Ju direkt nga baba juj, shpar kemi ndigju për të një gjarje, ka pas rast, a ju nuk e kemi ditë se kjo një gjarje ka hyrë në historinë, nuk mund të them në historinë botërore, sepse kjo është e shkrujtur në të frëngjisht. Do me thënë që kjo kanë qenë një ngjarje veçantë, jo vetëm për pologun, po për edhe më gjërë pologut. Ju, se diqit që kjo fotografi e egziston? Shfar keni një gjuju nga baba im? E, baba im ka tre dheke, për Mehmet Pashderalën, se këto e kanë qenë mbrojtësit e Mehmet Pashderalës, këto e kanë mbrojt venin, nuk salë këtu në pologën e të Tovës, po alin Shkupit, Kërqovës, Strugës, Torit, ku janë paracit komitat. Këto kanë qenë 12 veta, por ato tjertë nuk pëjdim tash kush janë. Që këto i tregova, kanë qenë 12, që të thëmë, që u bëte me Mehmet Pashës, që kanë mbrojt me Mehmet Pashën. Edhe ku kanë qukë komitat? Ose do një bandë turke. Qëfar probleme është bërë një komitat edhe bandat turke në teritorit të tja? Vilshin, Plaçkiçin, Vilshin Bakti, ishin në Prashveja, kanë bodhunime, kanë moral tona grave, kanë Plaçkiçin. Që kanë pasë ato, pia soj kanë një duke. A mundeni me më thënë edhe diçka, qëfar dini nga baba, si u mashin gjithë këto njerëz besnik me Mehmet Pashës mrapa tyre kishin një ushtri, thatë ju? E, Mehmet Pashë Derala ka qenë një burë i gjallë që ka qenë në general i
ushtërisë osmane. A në qëtë rënon, ka punohu për qeshtën kombëtare shqiptare. I Spoletinin, Bajram Curin, Idris Seferin, Hoç Kadrijen, Hasan Prishtinën, Haji Zekën e Pejes, Iber Prezereni. Babën e mëfti, gjyshin e mëftiut, si e qënë e më... Paca Jusen? Që që jenë mëram? Mëftarit? Mëftarit. Mëftari Vaja? Mëftari Vaja. Mizaja ti, Dauti ka qenë. Se në pa mëram. Mizaj mëftar. Mëftari Vaja jeton të hartë. A Mijaj ati Dauti ka qenë edhaj në këtë grupën e Mehmet Pashderalës. Po, a i të këtë ka vitë dhe nuk është në dineta përsaktoj. Dhe qitë kjo organizim arrinte të mbahesh nga vetë populli me Sandigjova nga ju, nga vetë populli shqiptari këtë në kredave, kontribonin materialisht për të mbajt këtë ushtri, për të mbajt këtë qetësin për lokë. Renin. Renin. Qetësin. Urtësien, edhe për mbrojtjen e popullit shqiptar. Tashi mund të vazhdoni me një ngjarje tjetër nga ato që ju ka tregu baba, kjo u qartësu. Për çfarë ju intereson tash, për kafshatin im apo për pëllugrat e tua? Mund të më interesonte për shembull pse shumica e besnikëve të Mehmet Pashës ishin pikrisht prej Rataj, prej fshatit Kotlin. Prej Kotlinës. Prej fshatit Kotlin, Mehmet Pasha ka qenë burimeqëm, a i ka caktu dhe i ka njohë trimat kush janë, besnik, që se të kanë traktu kur njëherë. Edhe ma shumë ka pasë bes në ta, që ku i ka qu, ja kanë sos punë. Në gjdo luft, në gjdo vjedhje, në gjdo banda ku ka pasën, këto kanë shku i kanë gjdo banda. Dhe unë mendoj që këte e ka... Edhe Mehmet Pasha ka qenë i knaqëm, nga anë e këtine. Edhe gjithë një i ka pasë matë aknët, e Mehmet Pashderalës kanë qenë këte e bura. Po, është interesant edhe diçka tjetër. Edhe Hasan Pasha, jo rastësish pikrish në Kotlin, ka ndërtu gjamin edhe krojnë dhe gjithë që klikun e ti ja ka falë Kotlin, ja ka falë bashkë shatarve të Kotlinës. Do me thënë, aty ka gjithë diçka të veçantë. Po, që që, Hasan Pasha, Hasan Pasha, baba i Mehmet Pashderalës, edhe a i ka gjithë aty diçka të mira, bujare. Sepse ne dim dy gjëra, Hasan Pasha ka ndërtu gjami në Kotlin, dhe Mehmet Pasha ka ndërtu gjami në Gradec. Edhe në Gradec. Edhe në Gradec, rrët viteve 1911, thonë bashkë fshatarët e ti Gradecit. Dhe me thënë, aty ka lidhja ka qenë shumë e fort me fshatarët. Ju më thate dhe diçka interesante, para se të filloj me misionin, si ka rezistu Kotlina gjatë pushtimit Osman? Gjatë pushtimit Osman, ati ka pa Mehmet Pashderalla se Hasan Pasha, edhe i biri Masanjena, se Kotlint, kanë qenë trima. 300 vjetë, pi pushtu si Osman që ka qenë këto të rella, këti ka shkjelën, pshatin Kotlint s'ka mujtë me një. 300 vjetë me vones, ka mujtë... 300 vjetë me vones, mas 300 vjetë si janë ardhën, mas 300 vjetë e kanë hinë fshatin Kotlin. Kanë mbrit me hinë Kotlin, shumë interesant. Edhe nuk ka deshtën fshatarë, tilon turqit me hinë fshatin e tine. Por se Pasha ka ardhë me tenka, me topa, i thëjnë anë e një mahalë, i thëjnë bjeshtë, kësa me një malësi atë, i ka kurdisë topat, tenkat, ushtrien, ditë obore, 6 javë ditë. Edhe qka ka pasë bakti fshati, këtë i ka mledhë, i ka hangër me ushtri. Ju kalon as gjohas, drithas, milas, bukas, mishas, këtë baktit për ka hangër mushtëri. Edhe kanë me fshatarët ma vetëm me shpia. Edhe ju ka thonë, në qovë se nuk në prënonin fshat, në shpe një armë. Atëherë, qidoz se nuk në prënonin, do të va gjekë me fshatin. Me rezistencë. Edhe masane kanë bani marveshje, e në jënë përtu kanë hinë fshat. Edhe atë kanë arrestu disa njerëzit, edhe i kanë që për një me. Edhe ato nuk jënë të ki prapë, no.
edhe mendoni që po sot si qëndron pozicioni i Kotlinës në Falcej plus. Pa shqo tash pozicioni i Kotlinës është i vërtnum nga komunizmi Serboslav. Meni është malësi, disa jonë hikën në përfshatë, atjera, në përqitete. Sot fshati Kotlin manë 600 familje, 600 shpi. A këtë deshme me për cilë ishë kontributë? 600 shpi. Në luftën që bëhet? Ma shumë se 100 shpi jënë të to, Kotlin si e tojnë. Ma shumë se 100 apo 120-30 jënë shkup të ramë. 3-40 jënë Perizaj. 20-30 jënë Kaçanik. 20-30 jënë pëshën në Hantelezë. Se nuk kanë mujtë një rezistu. Edhe disa jënë Trazove, ka edhe në Prezeren qa janë hikën, ka edhe në Prishtinë, Kotrinë që janë hikën. Në qishë në masë, edhe në kohën e Turki që të rëzohë, ka edhe në Turki një 3-4 shpi, që janë hikën. Po, e të është pëshat i manë 65, 60 shpi, këtë pëshatit. Ti themi për sëri në gjarjes, besnikristë, babës tuj me gjithë këto, me gjithë të trima, ti këthehemi, viteve 1912, qëpar ju ka tregu baba për vitet 1912? Për 1912 në ka tregu si ka luftu me të pasha, pin për Izaj ka artë të kënjena, ka sharri, tu luftuve, në të to, deri këtu, mas të qetë, kur ka dalë për në Shqipni, nuk ja di historinë ma të qetë. Sepse nuk e ka shoqnu për të shku deri në... Nuk e ka shoqnu të gjemë, për me shku deri në Vlorë, nuk e ka shoqnu se... Atëherë ka hipë Sërbija, ka marrë venin, pasha me ushtërinë e vetë. Ka jetë, këto kanë metë këtu. Dikush në Burgos, dikush të Burgosën. Në cilin vit ndroj jetë baba juj? Baba ka ndroj jetë 1970. 1970, që ka jetu 110 vjetë. A o i lim 1860 vjetë. Qëfar ndolli me te në vitet në vazhdimësi? Se me Met Pasha shkoj deri në Vlonë, u formu qeveria e Vlonës, u po ministri i luftës në qeverinë e Vlonës, erdi e vdishin të tokë në 1915. Dini diçka tjetër nga kjo, nga lidhja e tyre me sinë tjetërit? Ma të qes. Nuk ka qenj. Mirë. Atëre, unë mendoj që... Kemi konë, kishme mujt me ditë diqka, ma në imi konë të... Kemi qenë me... Të kapilun për i komunizmit, që kemi guzdune, për një fjallë, be për mene në Verhoqën, kështë qëtë për një fjallë, me thonë betëm për e në Verhoqën, tre mujë burë, ose tre vjetë burë. Që pushtim, në dhe mbaroj, që pushtim. Pastaj gjarja do të vazhdoj me bite me me të pashtë dhe rallës, se si janë do bite ti stre pikrish në Kotlinën tuj. Edhe mendoj që, mendoj që këtë të lejmë në një fazë të dytë të këti emisioni, sepse ky që qëllimi ardhjes ti me këtu, se unë nuk dije se cila është lidhje me Met Pashës, me ju pikrish, me babën tuj, unë dije se qëfar lidhje është mund gjej të babës tim me një prej Kotline. Po fati e solli që ne u desh të gjunim më thellë në këtë ngjarje, dhe mendoj që t'ja lejmë një emisioni të dytë të cilin ne do t'a pregatisim disi më mirë në këto ditashme dhe përsonte mendoj që ky emision të mbyllet me kaq. I falenderojmë teleshikusit që na ndoqin me kujdes, kam besim që kjo ngjarje do jetë e veçantë edhe për to, ashtu siç është edhe për ne që e për emisionin e ditë, nëse doni ta vazhdojni apet në natë tjetër bujrën, po shumë për në bacin C, patjetër. Se unë senju patjetër prezenca e tij është e lidhur me vitet para lufte, deri sa Shqipëria u pushtu edhe njëherë nga komunistët, sepse Kotlina shu si edhe baba i me tjere. A e reze? Po, hajdi. Hina si ullë? Hajdi, hajdi se elvizim pa kamarën edhe në mërë të gjithë. Ullë një atë afer. Pse aty? Ati vajzë. A e popullon, ne? E tash, që atë intereson? Pi, që ka di, dhe të sërdojnë. Tash i du të diqë
fali ju dini gjithçka lidhur me qëndrimin e babës tim, mbrojtjen e tij nga fshatarët e Kotlinës. E tash do të na tregoni seni, pse ka hiku, ka ardhur deri në Kotlin. Atë për në Kotlin do të tregoj unë. E para se t'ju thot pse ka ardhur Kotlin, unë do t'ju them kështu, që baba mas gjithë aktivitetit që kishte në Betov, ai u zbulu nga Gjermant, sepse përveç detyrës që i kryente atyne si komandant gjandarmerie, ai kishte edhe aktivitetin e tij personal, patriotik, me të gjithë patriotët e Pologut, dhe këtë aktivitet gjermanët e zbulun dhe internun bashkë me vllain e tij, se gjithë veprimtaria e tij ushtarake komandohesh nga Midja i shkret, nga Juri, sa i sishte vetë ushtarak. Dhe të dy bashk lidhur me të gjithë veprimtarin patriotike që bënin, u diktun nga Gjermante dhe internun në kampet e përqendrimit njëherë në Prishtinë, dhe pas asaj qurt deri në Vienë. Aty kanë shpëtu jetën, se shumica u shkatrun, dhe baba me pas tregonte që mas kapitullimit të Gjermanisë, që ndrun edhe disa kohë për rindërtimin e Vienës nga bombardimet nga lufta, dhe shumë personalitete shqiptare që jetoshin në Vienë, në lutën mos të ktheheshin më në Jugoslavinë e cila ishte pushtuar nga komunistët, të qëndronin, mirëpo ato si patriot që ja kishin kushtuar jetën qeshisë shqiptare, vendosën të ktheheshin të dy, edhe Gajuri Rahmet Pas nuk pranoi që asë të ndryshonte pamjen që mos ta diktonin, kurse e matu vesh si fshatar, dhe unë dikte që a ju kështë, masje qënë kufi e kanë kapë të gajnë ndjerë, dhe e kanë qurë në bërgën e petonës. Babë nuk e kanë diktu se cili është, dhe baba ka shku i veshën si fshatar në Kotlin, ku aty ka qëndru disa muj, i mbrojtër nga fshatarët tuj, nga familja juj, dhe unë desha të dhja disa hosira lidhur me këtë moment. Nuk dalë ka familja juar, por nga gjithë fshatarë të Kotlinës, o koni mbrojtëm. Se Hasan Bajderala ka qenë me kjo i Kotlinëve, edhe shoku i Kotlinëve. Edhe djali Hasan Bashës me Mehmet Bajderala, edhe i ka qenë mikë dhe shok me Kotlinë. Edhe ka qenë i shëshnumë, se gjithë një ato ka qenë mbrojtësit e atine. Edhe a i ka pas shpresa më të mdoja për me orë në qatë në Kotlinës, më ustrehu. Edhe me i kalu atë një asë disa mujë. Deri sa në menjene dhe të qetsohesh dhe... Deri sa të qetsohet situata, për shpëtu pi burgit, pi komunizmit. Më të arrestohet. E fshatarët e Kotlinës e kanë në rujtë ata si me pas djallin e vetë. Ku në shpi, ku në malë, ku kanë itën edhe kur ka pasën kuljenarë dhe në komunistë kërkojnë diqka. Ata e kanë strehue me një zgapejër. Ku atje ka jetuve, kanë itën, e ka pasën si sop të marume, me zjarë, me kretë. Ati i kanë që bukë, i kanë që huj, i kanë që petë ka të lame. Bile fshatartë në këshom kanë shkuve ka tre, ka katër, kanë fjetë me tati. Edhe i kanë bërë shëshni, ati e ka kaluve një nën mujë atë kohën e vetë. E mas, kur është lërgu ka Kotlina, kur se pashkur në Shkup. E pinë Shkup të tje, unë nuk i adimo më të qerenë, se si, ti pëthu se e ka në arrestua ti për që tamë, edhe mas e ka strahua në Shqipëri. E kanë qënë Shqipënia, sërë tuk e di, po baba me ndonë të kështu, që nuk shta dikush ka thot që sepse ka jetu një periudhë në Shqipëni e madhë me kohën e Zogut, edhe kanë mendu edhe kohën
pjesërisht. Nuk e kam shumë të qasë në cilën periudhë, po kam mendu se ndoshta, sepse ishte një komunizmi shqiptar me komunizmin Jugoslav. Do. Dhe kam mendu se atje do t'i gjithë fakte për ta dënu, fakte më të rëndësishme. E pastaj atje në Shqipënie kanë majtë 7 mujnë hetosi, duke mendu se do gjeni arsye për ta dënu. Edhe nuk gjetën, pastaj e lirun disa kohë, dhe pasi u prishën me Jugoslavinë, përsëri e dënuan me 20 vjet burgje tjera tjera. Shumë ndër, unë të kishëm e pas dëshirë, shala në i bjen Zotin barë, që të shlirohet Kosova dhe të kemi mundësi të shkojmë këtë linë. Do t'i vjen rasti, do t'i shkojmë. Do t'i kishëm pas shumë dëshirë të shokë. Mendonë se qëndronë ajo tema ku ishte si strejt për babën, mendonë se është Roma. Strejt ato venet do t'ja u të regojmë ku ka nejt baba, ku është rehu, me kohë është të shnu, po se ato është. Me kohë se shnu, ato shok nuk i ka ma, ato janë vdekër krejtë. Po ka, do njam, të janë 70-75 vjeqarë që e kanë njohë të sem vjegit. E në Gajurin e kanë njohë të, se dhe Gajurin shumë herë ka qenë fshatin tërë. Pak e majme. Sa lajrë është këtë linë e bëjtë? Oj, 40 km. Por se me kohën kohë vere, shkorkere djeri në fshatë. E baba në këti, nuk e kom njohët. Ama në shkup të hëshë këtë lina. E kom taku diherë. Para vjetit 60. Mrena 6 muje, diherë e kom taku. Seherë kom shku, se ne kemi pas me një ditë, ne kemi kanë baba hëshë. Se baba hëshë ka jetu e të me metë pashtë dhe rala, si shërbetur. Kus të shërbetur? Baba hoqë vlaj baba stërë. Ajo kënë si shërbetur, këtu mu e ka qenë shumë talent. Me metë pashtë dhe rala e ka qurë shkodrë. Për me sosën shkollën e mes me të fejtë, me dresën, fejtë islamë. Mu më diga një qikë jo e amel kjo fjalla si shërbetur. Si punojës. Fjalla shërbetur nuk mu... Më vika një që kera. E këtu të ne, përdojmë si shërbetorë ka qenën, që kur ka nga në burat, e qokte me metë pashtë dhe radhës. Si pjestari familjes, pëse si shërbetorë? Si pjestari familjes, a i ka qenë ati, shpëthëm si kamarë. Ose ne këtu më shumë e përdojmë shërbetorë, që ju ka regullu disa gjoja, kafe, qaj, u ka bëhë ismet, ka qenë izgjoti, e me me të pashtë dhe rala, pse u ka në qëtë izgjot, e ka qurë shkodër, e ka sos me dresën, të veqarën. Kurë s'ki i pja tje, ma se ka qurë për në shtetët arabe. Me ndimën e, me shpenzime dhe me të pashtë dhe rala. Edhe atje ka sosën për hoqë, për imam, për vodë. Kam një gjuhë shumë raste, edhe prej gradecit që, ato djemë të rritë të cilët i ka pa aftësi, mundësi për të studiu, i ka qurë. Se kure këmë pas fali herë të Huaxha, unë e Gajurin, Gajur Bjegje, baba në këtë i, e pëjta baba në Huaxhi, thëshë, baba Huaxhi, pika është ti njërë. E, sa, ashtë ka të regu baba jo të asë një herë. A, sa bukër. Thëshë mirëve, baba Huaxhi, mund ka të regu, po, shumë gjarje, i kom një në sobe, kur ka nërë mësafirë. Ama unë e kush, shkiloma, thashtë pak, qëroma. Kisa anë Gajur Bjegje, gjalli me metë pashtë dhe rabës. Vlaj Isen Bjegjit. Ta këndi për Isen Bjegjit që i ka nejtë 9 mujë dhe të mund shatë në këtinë. O ka njështë rëvun për komunizve. Thashtë po. Edhe atër i të regoj une se jam gjalli i vlaj të fëgjës. I cilit, thashtë jam i Hamsës. E, tha. Me një darësëm sa, tu këcim të rekome, këmë thëj kamën, me më ka marru baba jëtë kamën. Tha që i da kamën për venit, edhe morën, tha më qunë të baba jëtë, edhe ma regullë të kamën, ma mëne ka një do parë drasa, dishkata, ma drëtë të kamën, edhe ma së 3-4 ditë, tha u shnosha. E ku ishte mësu këtë zë nga baba jëtë? E ka pasën, trash këkim për babësve.
ka qenë mjeshtri mirë për ashnat e njerit, ose dorën, kamën të atë, ose të pëndrejlë, si të mërë të ndorë edhe nuk të linë të zaka. Pashtë i du të pësë edhe diqka. Përveç babës tim, kush tjetër është strehu në Kotlin? Kotlina duhet ke qenë strehu për, shumë patriot shqiptar. Për të strehu atë, o strehu dhe baba i Sirit, Arif Kapetani, ose pëjthujem Arif Kaçaki, ose Arif Adhetari, i Valit Komtar, Shoki Gjemë Gostivarit, i Avdil Durës, e po disa bura që kanë luftu për qeqen Komtare Shqiptare. Mas vdekjes Mehmet Pasha Dalavës, baba i këti, Gjemë Gostivari, bile edhe kanë në ndukajnë, e kanë fotografinë, po në qurë beftratë, e ka suri hotit. I Kumanovës, që edhe i ka luftu e bashkë ka qenë me Arif Kapetonin, me Avdil Durën, me Gjemë Gostivarin, që ka luftu për lirin e Shqiptarëve. Me që dolem tashin e enmi Arif Kapetani, unë kam du të nëvesi kujtim me stonë, edhe historia e Arif Kapetanit që të ne i tregoj t'i krishti diri. Në tregoj tashin diska për babën që të nëvesi kujtim me që po jemi. Falenderit, Zoja Valdjete, që po na cekni, me i reshtu disa vargje, vujtje historike. Për e vërtet ka qenë me ta qerë,